Sıfırla. Sefer'e boş bir. Bu ay bizi sizi tanıdı var. Ben. Kulak. Zemër, erdha. Nga po vjen kështu? Nuk do ta besosh. Po vi nga Carrefour, hipermarketi francez. Atje gjen çdo gjë me çmimet më të lira. Është fantastik. Bleva diçka për të gjithë. A e di si thuhet të dua në frëngjisht? Je t'aime. A e di si shkruhet? Jeta ime. Në hipermarketin e parë Carrefour në Tiranë do të gjeni çdo gjë. Hapet hipermarketi i parë Carrefour në qendrën tregtare Tirana East Gate. Carrefour, kënaqësia e të blerit më lirë.